Faleminderit për telefonatën, për shëndetje. Ka një reagim fakt edhe Departament Amerikan të Shtetit, ku për arrestimin e lirë, me atë se thotë mbështesim për parimin e Shqipërisë drejt sundimit ligjit dhe mbështesim SPAK për të luftuar korrupsionin në nivel të lartë dhe krimin. Mirëmëngjes, i zonjë. Mirëmëngjes, të përshëndes. Ju përshëndes, unë i gjyrë me vëmëndje. Ure pak zërën televizorit, të ludem. Ja, në sekund. Pak zërën televizorit, se kemi kohën në sekundë që të ju dëgjojë më mirë. Më thuaj. Për ish kryeministrin, ish kryetarin e kuvendit, ish president, ish ministër, kryetar partije, çfarë ka qenë skrapaliu? Po, ish ministër. Po, familja ja bërë. Ja bërën shumë shumë mirë. Zvare e hoqën, edhe i shala të tjerë mbletë mbrapa. Po turp randi. Turp. Kishte kohë që kishte probleme psikologjike. S'la mal e s'la dele, s'la vi pa futur midis. Ej, na ka tupurua, na ka poshtërua skraparin që e hëngët, moti e hëngët. Ja, pa etiketime, pa ndallkime, të lutem, për këdo qoftë. Doli Monika dje, e ai kishte rënë baterit Monikës. Si ishte mamona e parë, që të çante, sa fante mikrofoni ku fliste. Yeah. Po, s'ka gjitha. Vajti liken t'a qojnë tjera tjetë, ja këndoj këngën aji. Lefter Koka. O mi se na erdhe, o mi se të gjeta. Ta provoj se si bërë tjeta të burgu fjerit. Të vetë ta provoj. Ta dhe kushin e vetë atje Saljanin, që s'ka lën i ati malet e gorës andegjë, ato pyet i ka blerë të gjitha, po i kojnë, ne kemi zën kafet e në qmijës, në qmijë ose ne kemi qua në burgë dhe vetëm kafet i nëzorëm. Kalamajt e në verit, unë s'kam dëgjuar 34 vjetë demokrati, të thonë që Sokoli, Iliri dhe Pranvera kanë këtë pasuri. Po këta janë maj morosur të gjithë, nuk disi ku i kanë vilat, e nuk disi në sa banga të botës të Europës kanë hedhur lekët. Se oririn që vodhë i liri. Zonjë. Ne fukarin, lindë fukarin, po vdesim andi. Zonjë. Po pësës largohen këta nga politika, ma. Po kalamajton që kam bërë gjitha të shkollë. E kam vajzën me doktoraturë kam, pedagoge kam. Nuk pas ka shanset një aim të bëj karierë? Jo, së lënë këta. Nuk të lënë këta. Së lënë edhe gocat e Monikës që i mërëtën nga mbrapa. O, rini lokalet plot. Ku i gjendë e leket Monika që i mbuste lokalet plot për pushat, më bante një 100 veta mbrapa, i qonte edhe me pushime, qfar, me këto lek, e djesën e poplis. Edhe tani bënd, si shpirti keq aty, es në burg dhe ajo, nga të regon se qa smundje shka, i do t'i pagua një qfar ka bërë, në burg me gjithi lirin, edhe aji piro dhigja skrapali u keq, s'ka lën skrapalin pa maj mërosur i lirë me ta, i kërë nga të turburuan. Skrapari trimave, i kangës, i penës, e kam bërë këta pa qavura. Mirë. Të përshëndes. Faleminderit, të përshëndes për telefonatën, vjojmë, marim i ditër me ndimë në studio.